Mami ime e ka vujtur jashtëzakonisht shumë, saqë një ditë më ka thënë, nëse ti më don të vdekur, bëje këtë zgjedhje. Ma shumë se një vit kohë kam dashur për me marrë atë punë e familjes. Unë jam kënë tipi qeshun gjithmonë, e kanë menu se kur të shkoj te motrat do të ma nalojnë me qesh. Thirrja ime është një mister. Një mister, por një magnet i cili gjithmonë të tërheq dhe nuk mund ta shpjegosh. Në jetën martesore, kur dikush martohet, që thotë që kjo shpia jeme vërtet, edhe për mu kjo shpia jeme vërtet. Atë të shpresoj që bashkë me Zotin ndërtojmë këtë shtëpinë e përbashkët, gradualisht. Kam shokë edhe shoqe, kam edhe ma shumë se sa kam pas përpara. Edhe ne jemi njerëz, mund të kemi simpati. Mund të edhe të dashurohemi. Janë dëshira reale. Besoj se çdo njeri është në katnor. Do vesha në peshore se cila dashuri anon ma shumë, kjo për Jezusin apo ajo për atë djalë që do ta takoja në jetë. Por besoj që do të anonte kjo nga jeta e kushtume. Për Zoti ai që ba planet. Po s'besoj që Zoti do bëjë një ndryshim kaq drastik pas kësaj që më ka ba me ndje. Të dielën, ora 20, Zoom In.